Në vetë temperaturat e larta shkaktojnë reagime fizike që kanë të bëjnë me rrajë të shpejta të zemrës, me djersitje, me marrje mendsh, me mungesë të ajrit, që kështu shpeshherë ngatërohen dhe tek njerëzit normal si simptoma të një krize ankthi të mundshme ose që rrisin shqetësimin. Patjetër tek personat që vuajnë nga çrregullimet e ankthit apo të depresionit ose në tërësi që kanë të bëjnë me çrregullimet e shëndetit mendor, temperaturat e larta shpeshherë ndikojnë më së shumti jo për ta shtuar, po themi, çrregullimin, por thjesht për t'i shtuar disa simptomatologji që mund të jenë pak më të ashpra, që do të thotë ndihen më të ndikuar, mund të ndihen më të lodhur, mund të ndihen më të depresionuar dhe mund të ndihen shumë më të paaftë për të kryer ato po themi aktivitete të përditshmërisë së tyre. Tani vetë individi, nëse nuk është një individ që të konsumojë po themi ujë ose të ketë një rregull apo higjenë të gjumit apo një rregullsi në vaktet, në ushqimin që ha, sepse normalisht gjatë muajve të verës duhet i shikojmë pak këto element, ndikojnë drejt për drejt pastaj me gjendjet shqetësuese të një individi, qoftë ky që nuk është duke vuajtur, po themi nga ndonjë çrregullim i mundshëm, por dhe ato që janë duke vuajtur. Vetvetiu uji ndikon që të ulen të gjitha këto doza dhe këto simptomatologjitë e ashpra që unë po thoja. Ndërsa nëse do kishim në rastin konkret një pamundësi apo çrregullim të gjumit, sepse i nxehti pastaj natën bën pjesën e tij, kjo do shfaqte konfuzion, do shfaqte nervozizëm tek individët dhe do dukej sikur ashpërsohej gjithçka, sepse edhe vetë, nëse ne nuk kemi fjetur mirë, kur të zgjohemi të nesërmen, do jemi të paaftë në përditshmërinë tonë, kushdo qoftë ajo, qoftë familjare, qoftë në rrethin shoqëror apo në rrethin e punës ku ne duam të jemi sa më eficient. Gjithashtu ndryshimet në rutinë janë një tjetër element që na shkaktojnë, po themi, shqetësim apo pak rritje të kësaj ndjesisë së ankthit, që do të thotë nëse neve do programojmë të bëjmë një udhëtim, nëse shkojmë dhe gjejmë aty më shumë njerëz ose vende të mbipopulluara, vetë pushimet, vetë udhëtimet në vetvete kanë atë, po themi, stresin e tyre të organizimit apo të rikthimit në punë. Zakonisht pas një fundjavë ku po themi jemi argëtuar apo jemi relaksuar diçka, kthimi në ditën e hënë në punë na tregon sikur jemi më të lodhur dhe jo të çlodhur. Po shiko, të moshuarit vetvetiu duke menduar edhe gjendjen e problematikave që mund të kenë lidhje dhe me sëmundje të tjera që mund të jenë kronike, patjetër sepse krijohet një mbivendosje këtyre simptomatologjive të ndryshme dhe patjetër ata e kanë pak më të vështirë sepse e kanë dhe më të vështirë pastaj për ta menaxhuar atë se çka po ju ndodh, sepse reflekset janë më të avashta. Patjetër që të qëndrojmë me personat e zemrës, ta shfrytëzojmë atë kohë, patjetër që temperaturat e larta nuk duhet na jenë pengesë në të dhënit dhe të marrit, po themi, afeksion. Patjetër, siç do thoshin dhe kolegët mjek, të pim sa më shumë ujë, të shmangim ato orët e ditës së nxehtë, pra pikun e të nxehtit, dhe të mundohemi që të ham, po themi, pak më lehtëshëm, më mirë dhe të mundohemi të flem sa më shumë.